Vjen pak keq kur flisni kështu. Pse? Ajo vajza që është e treta me Agnesa. Ajo shumë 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 me vend e ka që po thot, shumë. Pse, veç pse jeton në Belgjik apo? Ta tregoj. Jo. Unë ta tregoj për diasporë, për shumë vende të Evropës. Ne ma pak ekspozohemi, do me thonë nuk vishëm shumë, nuk lyhëm shumë se punojmë. Edhe ne kur e dina, kur të vishëm me të lyhëm me ndreqëm për me shku dikon, për me shku në një restoran, apo me shku me vizitu dikon. Nuk jemi gjithë, po nuk do me thonë që nuk e mbajmë veten. Po të Kosovës, qysh janë të Kosovës? Edhe s'kemi kohë se punojmë krejt, po edhe deshta me fol për femrat e Shqipërisë edhe të Kosovës. Po, të lutem. Femrat e Kosovës shumë ma shumë e mbajnë veten, shumë ma shumë e kujdesën për vete. Po pra. Është shumë e vërtet. E unë shumë shumë admiroj vajzat e gratë në Kosovë që i rrinë vetës gati. Ama që shumë e ka ajo me vend, që po, diaspora i ka mësu shumë me përdor, qysh mo vesh, qysh mo me bo grim, këtë këtu anar për atje.